Kryeministri Rama zhvilloi një takim me banorët e njësisë nr. 5 në kryeqytet së bashku me kryebashkia Akun Erjon Veliaj, teksa po komentonin vetvrasjen politike të kundërshtarëve të tyre, siç ata e quajnë. Rama bëri përgjegjës për procedurat për shkarkimin e presidentit Meta, Partinë Lëvizje Socialiste për Integrim. Po e LSI-a la pa punë e tatë pëdës, se mindre i gjende punë vetve, ta shi la pa punë e tatë pëdës. Kështoj punë. A pëllëm pa punë edhe presidentin? Pa. I vetëmi punësuar e ishtë. Pëllëm pa punë e presidentin, atë i punësuar i fundit që ka në pëllëm pa punë edhe. Edhe i po i bje këmbës të ai që ka punë. Kryeministri Rama ka kritikuar dhe kryebashkiakun aktual Erjon Veliaj. Sapo u diskutua për kopshtin zoologjik, kryeministri Rama ka kritikuar kryebashkiakun aktual Erjon Veliaj. Ai i tha Veliaj se kopshti zoologjik është një nga premtimet që nuk janë bërë realitet. Në përgjigje të kritikës së Ramës, Veliaj tha se po pret një VKM nga qeveria dhe do të fillojë nga puna brenda muajit. Do bëhet kopshti zoologjik apo? Në proces prokurim. Si proces, çfarë proces? Do bëjmë fazë, si kemi qita para të gjithë financë. Do të premtim pa mbajtur kopshti zoologjik. Po pse që është? E prendim pa mbajtur kopshti zoologjik. Kaloni ju javën tjetër VKM-n që ne jo ofendo kafshë. Që na jep një kopshtin botanik. Do të kemi pronën që do të bëjmë prokurim mbi pronë. Kështu që VKM-ja javën tjetër na kalon kopshtin botanik dhe ne për një muaj fillojmë. Partia Demokratike, presidenti dhe Fallxhoria kanë qenë pjesë e batutave të kryeministit Rama në takimin e sotëm në kryeqytet. Kreu i qeverisë komentoi edhe ecurinë politike të Partisë Demokratike, sipas të cilit nuk është ajo që ka qenë vite më parë.